Përshëndetje. Ndodhemi në një nga zonat më të kërkuara të qytetit Vlorës, tek Albana dhe Romina. Vetëm 2 minuta larg bulevardit kryesor dhe me akses të menjëhershëm në të gjitha rrugët dytësore. Po ju prezantoj këtë apartament 3+1+2 tualete me një sipërfaqe të brendshme prej 125.68 metër katror, i pozicionuar në katin e dytë të një pallati të ri me ashensor. Apartamenti organizohet në një sallon të bollshëm së bashku me kuzhinën, 3 dhoma gjumi, 2 tualete funksional dhe një balkon që ofron ndriçim natyral gjatë gjithë ditës. Zona ku ndodhet prona është e qetë dhe e zhvilluar, me të gjitha facilitetet përreth: farmaci, supermarkete, shkolla, kopshte dhe çdo gjë që ju nevojitet për një jetesë komode. Një detaj shumë i rëndësishëm është se ky apartament ofron mundësinë e ndarjes në dy njësi banimi, çka e bën një mundësi ideale investimi për qira afatgjatë apo afat shkurtër. Prona disponon dokumentacion të rregullt dhe është gati për shitje. Për më shumë informacion ose për një vizitë në pronë, më telefononi. Faleminderit.